إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه من خلقه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد Vetëm Allahun e adhurojmë, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet dhe përshëndetjet më të përzemërta dhe më të sinqerta, çdo herë dhe pa ndërprerje më të dashurit të Zotit ja dërgojmë. Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesve të traditës së tij deri në ditën kur nuk do të ekzistojë më kjo gjësi. Besimtarë të nderuar, jemi duke jetuar në një kohë sprovash, në një kohë fitnesh. Jemi duke jetuar në një kohë ku rrethanat, për aq sa janë të lehtësuara për të jetuar, janë bërë edhe pengesë. Një ndër sprovat më moderne është ekspozimi i privatësisë, publikimi i gjërave personale, familjare, private, e që kjo realisht është shumë e gabuar. Një prej arsyeve më të shumta dhe më të shpeshta që njerëzit janë duke u përqarë mes vete, e madje dhe janë duke u vrarë, është pikërisht ekspozimi i privatësive të tyre. Është publikimi, zbulimi i brendive të tyre, i gjërave sekrete dhe personale e familjare. Ndërkaq një gjë e tillë nuk është e lejuar as nga aspekti fetar, as nga aspekti logjik. Pra nuk është as pak e drejtë dhe logjike që njeriu çdo gjë që e ka brenda familjes vet ta publikojë. Privatësia është çështje shumë e rëndësishme në jetë. Aqsa pejgamberi i dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e shënon Imam At-Tabarani thotë kësaj: Ista'inu ala injahil hawaiji bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Mundohuni dhe përpiquni që t'i arrini nevojat tuaja duke i fshehur ato, duke mos i publikuar ato, nga se çdo njeri që posedon një mirësi është i xhelozuar. Xhelozia, mëria, urrejtja që krijohet nga shumë njerëz si pasojë e një mos kujdesi nga ana jonë, nga momenti që i publikojmë privatësitë tona, është i drejtë për drejtë, është rrezik permanent që shumë njerëz nuk po e kuptojnë. Vetëm për vëmendje po bëhet çdo gjë sot. Vetëm për disa pëlqime në internet, njerëzit janë në gjendje me dalë edhe prej vetvetes. Me i zbulu gjitha sekretet e familjes, e jo rallëherë i zbulojnë edhe mëkatet e tyre. Kjo është një fatkeqësi serioze. Rrethanat e lehtësuara për shkak të zhvillimeve teknologjike nuk duhet të jenë shkak i shkatërimeve tona. Duhet të jetë shkak i përparimeve tona. Pra këto mjete teknologjike duhet me i shfrytzu për të mirë, jo për të keq. Duhet me i shfrytzu për me investu në mirësitë tona familjare, me i rujt ato, me i lokalizu ato, jo me i publiku, me i ekspozu ato. Jo pse ne friksohemi nga dikush, sepse ne i mbështetemi Allahut Madhërisëm, por për shkak se për mbështetjes në Zotin e plotfuqishëm është njeriu me a ditë vlerën mirësive që i ka edhe me i rujt ato. Jo më kot Allahu e ka zbrit surën El-Falaq edhe En-Nas. E një prej ajeteve të kësaj sure çfarë thot? O min sharri hasidin idha hasad. Edhe më ruaj mua o Allah nga çdo ziliqar dhe ziliqare. Nga çdo xheloz që xhelozon, sepse xhelozia, sepse mësyshi është hak,
El ainu haq, ka thënë pejgamberi i dashur. Mësyshi është hak. Shumë prej varrezave janë shkaku i mësyshit, për shkak se njerëzit nuk janë të mbrojtur me ibadete. Për shkak se disa njerëz, jo nga ligësia e tyre apo nga dëshira e tyre për me i bë dikujt keq, ata e lëshojnë mësyshin e tyre. Mësyshi çfarë është? Mësyshi është energji negative, që ta keni sa më të qartë. Edhe ka mësysh xhelozie dhe ka mësysh dashurie. Mësysh xhelozie është kur dikush xhelozon për diçka që ty të ka dhënë Zoti. Nga familja, nga fama, nga pushteti, nga pasuria, nga karriera e kështu me radhë. Vdes nga brenda pse nuk e ka atë që ti e ke. Kjo është ligësi. Por ka dhe të atill që na xhelozojnë nga dashuria, apo na marrin mësysh nga dashuria. Ne themi kur lëshon bark dikush për dikë. Zakonisht prindit për fëmijët e vet, ose gjyshrit për nipat e për mbesat e tyre. Pa kur e don dikon me shpirt, edhe nuk e ke vetën në kontroll, i merr mësysh nga dashuria e flakt, nga dashuria e madhe. Pra mësyshi është hak. Pastaj, përpos mësyshit, njerëzit din të kalojnë në nivele shumë më të rrezikshme të urrëties. Pra nga xhelozia kalon në urrëtie. Nga urrëtia ku kalon pastaj? Kalon në vrasje. Këto vrasjet e fundit që kanë ndodhur, ku gjithë po çuditemi, si ka mundësi një çift që deri dje ka qenë shumë mirë, e sot po vrahen mes vete, ose po vetë vriten. Vallahi ndodh pikërisht për shkak që ti ekspozimi, të pa kontrolluar. Pikërisht për shkak të kësaj padrejësie që janë ty ke abo vetvetes. Pse duhet na me i publikua ato që ka i bëjmë me gratë tona, me fëmijët tonë, familje? Pse duhet? Ku është arsyeja? Ku është qëllimi? Nëse mendojmë që jemi duke ashtu vlerën kësaj vetvetes, e kemi gabim. Kërkush nuk na thot neve, bravo ve çka ke bë prom që e publikove gruan, e publikove fëmijët e tu, edhe ato që ka bëni ju mes vete. Dashuria është një prej mirësive më të mëdha të Zotit, me cilën neve na kanë dhëruar. Është aq e shtrenjtë, është aq e vlefshme sa që duhet më urujt maksimalisht. Pse duhet na me mendu që dashurin duhet më ia tregu këtë botës sa e duan gruan ose sa i duan fëmijët? Nuk kam na pyet neve Allah nesër, ai ke tregu ti botës sa e do gruan tënde apo burrin tënd, edhe sa i do fëmijët e tu apo fëmijët e tu ty. Nuk na pyet Allah nesër për këtë. Allah na pyet neve sa sinqerisht e kemi dashur në njëri tjetrin, edhe sa sinqerisht e kemi ruajt këtë dashni mes vete. E një prej formave të ruajtjes së kësaj dashurie është mos shpërdorimi i privatësisë. Allah thot në Kur'an: "Wala tubadhir tabdhira", dhe kursesi mos shpërdoro me shpërdorim të madh. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, sepse shpërdoruesit janë vëllezër të djallit. Një prej shpërdorimeve aktuale më të mëdha që ndodh është shpërdorimi i privatësisë së vetvetes, së familjes, së shokëve, së kolegëve të punës e kështu me radhë. Është bërë problem mu ul me dikon se me njëherë ta publikojnë atë që ti mundesh me vepru në atë moment. Si në shkollë, si në shtëpi, si në xhami, si në çarshi, me njëherë del dikush me telefon edhe me njëherë bum, kur e sheh veten në rrjetet sociale. Ndoshta mendjen e ke pas krejt të lashët e tua, ai vjen edhe ty ta publikon një veprim momental që jo detyrimisht duhet të jetë i keq, por që për të sjell shikueshmëri edhe pëlqime, lajka. E mos flasin pastaj që përqeshen njerëzit e keq trajtohen e dikush edhe vritet, padrejtisht. Pra gjitha këto janë si pasojë e keq përdorimit dhe të shpërdorimit të privatësisë. Andaj besimtarë të nderuar, këshill vllazërore, nga zemra, nga shpirti, ruani privatësitë tuaja. Nuk i bëni nder vetes as familjes, në qoftë se i publikoni privatësitë tuaja. Nëse keni dashuri të madhe në familje, ruani sepse kjo është vlerë e jashtëzakonshme. Në momentin që i publikoni këto vlera, i rrezikoni ato, i cenoni ato nga shumë elemente shkatruese, sepse këto që po ndodhin sot nuk janë të rastësishme. Kur nuk kemi pas materialisht më shumë se sa sot, secili e ka shtëpinë më të mirë, më moderne se sa tjetri. Secili prej nesh ka mundësi më të mëdha se sa ka pasur dikur, të shëtitjeve, të pikniqeve, të blerjeve, të shitjeve. Elhamdulillah që kanë avancu këto gjana. Mi pa mos harroni, kur nuk kemi qenë më të paratum se sa sot. Kur? Pse po ndodhin këto gjana?
Për shkak se nuk po i ruajmë vlerat që Allahu na i ka dhënë, nuk po i ruajmë mirësitë, po i cenojmë ato me duart tona, me publikimet tona, me ekspozimet tona. Lutim Allahun e Madhërisht të na bëjë për besimtarëve të sinqertë në fjalë dhe në vepra, dhe për atyre që janë të zotët e mendjes, janë largpamës, janë të urtë, edhe din t'i ruajnë vlerat e tyre. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.